Ish deputeti Mark Froku i drejtoi gjykatës së apelit me kërkesë për pafajësi, ndërsa në 24 faqe ankim ai argumenton se dënimi me 7.5 vite burg për fshehje pasurie dhe deklarim të rem e ndërtim të palishëm janë akuzat të pabazuara. Sipas pretendimeve të Frokut, ILDKPI, e cila e ka kallëzuar për pasurinë, se ka thirrur asnjëherë për t'i kërkuar shpjegime për çka kishte deklaruar dhe si ka komunikuar asnjëherë në masë administrative siç parashikohet në ligj. Ndaluar tek pasurimi parave, Froku ankimon sërish ekspertizën e prokurorisë së përgjithshme për 2 milion dollar të pajustifikuara me pretendimin se ekspertiza kontabël është e njashme dhe e bërë nga ekspertët e prokurorisë. Për sa i përket ndërtimit pa leje, Froku argumenton në apelin e tij se ai ndërtim, të cilin prokuroria dhe gjykata e cilësojnë pa leje, është legalizuar nga institucionet shtetërore dhe përsa kohë është legalizuar, s'mund të përbëjë më vepër penale. Më 21 prill 2017 gjykata penale dënoi Frokun për 3 akuza: përfshirë refuzim për deklarim pasurie me 1 vit e 6 muaj, pastrim parash me 6 vite, ndërtimi palishëm për qëllime biznesi me 1 vit e 6 muaj dhe në bashkim të dënimeve me një të vetëm prej 7.5 vite. Report TV ka kontaktuar edhe me prokurorinë e Tiranës, e cila edhe pse se ka depozituar ende, u shpreh se brenda javës ardhshme si në rastin e Christian Marinait, edhe ata do të kërkojnë nga apeli dënimin për akuzën e vrasjes për të cilën Froku e Marinaj morën pafajësi.